Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion, me një tjetër histori jete, histori Shqiprie. Kudo e ti ka Shqipri, është motoja jonë dhe ju e dini që kjo është dritarja e duhur për të hapur dyert të mëdha, të kujtimeve, të ëndrave, të dëshirave, të historive për treguar. Një tillë është sot, është zonja Fatbardha Dega. Mirë se erdhët, zonjë. Miso Gjeta, e faleminderit. Ju jeni Fatbardha Zenelaj Dega. Tjetër, po. Zenelaj është mjemri juaj, mjemri familjes, së prindërve. Mjemri i lindur. I lindur. Dega është mjemri i familjes së burit. Po. Ndërkohë, tani që flisni, ku jeni ju? Tashi që plas jam në një nga dhomat e konferencës së punës time, për të pasur një privacy dhe një eko më të mirë, që ju të kenë mundësi të dëgjoni. Jo një ndërtime, po një tragjedi shumë të dhimbshme time. Dhe në radhë të parë, zonja Rëdina, unë do t'ju kërkoja juve ndjes, dhe gjithë dëgjuesve tuaj, të nderuar, që të më falin, në qofse emocionet nuk do të më lejojnë të shprem në atë mënyrë që njerëzit që u rritën me mua, familja që më rritë dhe me edukoi, shoqëria në klasat e shkollës që në bankat fillore, në të të mesme, të lartën, më ka njohë gjithmonë si një aktiviste që më ka kursuar veten, po ka qenë shembullore si për veten e vetë dhe duke ndihmuar të tërë të tjerët rreth e qartë dhe duke u aktivizuar në të gjitha aktivitetet, qoftë ato të leadershipit, në muzikë, në sport, e shumë të tjera. Sepse, kjo ngjarje që unë do i tregoj ju është vërtet një nga ngjarjet më tragjike, më të dhimbshme të gjithë familjes time dhe personalisht për mua. Kjo ngjarje lidhet me humbjen e një poshnje që pa parë akoma dritën e diellit u bë viktima e parë e një regjimi që u prit me aq entuziazëm për një regjim të vërtet demokratik. Por, kjo viktim, kjo poshnjë, do të bësh tamam si një kumban që do t'jep të alarmin që në Shqipëri ti të trubulta të përgjakura janë duke ardhur. Atëherë, zonja Fatbardha, ne folëm pak bashkë, unë e di historinë tuaj tashmë prej jush. E para ju falenderoj që ju vendosët të flisni, sepse si shumë të reguat, qysh kur ka ndodhur, ju nuk keni dashur të flisni, duke menduar se kur e refuzon së të reguar, ja jo harohet. Po një nën nuk haron kur, e sa të ketë. Kështu që ju vendosët të flisni tani, për qëfar ndodhi me ju në vitin 92, në Bajram Curi. Në vërtet, në 9 shtator të vitit 1992, unë futem në qelinë e burgut, në metër, si që themi në Shqip, edhe pse unë isha një grua shtatzan, nuk u përfil as një e drejt humane, as një e drejt njërzore e një nene, por në orën 12 të natës, një automobil me 12 polica trokasin në derën e shtëpis time, kur unë kam qenë duke fjetur me dy fëmijët e mi, se buri, bashkëshorti më fani, bashkëshorti im, ka qenë me punë në Tiranë ato ditë, dhe vjera ime ka dalë për para policëve dhe u ka thënë, biro, që është kjo për një grua me artë 12 polica, ju prithni këtu të dera dhe ne marri masa të brenda. Dhe ashtu u be, në mes të natës, në prato u lërima, të dy fëmijëve të vegjër, vajza 7 vjeç dhe djali 5 vjeç, më kam dalë shoqëruar nga 12 policë nga kjo derë e shtëpisë dhe jam futur në një qeli që ju të gjithë e merrni në mend se si ka qenë një qeli në burgun e Bajram Curit. Jo, nuk e marrim në mend. Nuk e marrim në mend sepse tani njerëzit dëgjojnë shumë shpesh burgime, burgosje, burgje dhe nuk e kanë idenë si ka qenë në 92-shën një qeli e Bajram Curit. Kështu që ju do ma tregoni. Ma po më tjetët mishi, por unë do të të regojë. Ishte një qeli, sa kjo konferenca ime këtu, me i thjalë, jo shumë e madhe se sa trupi im, me një dras të shtruar,
Po do flia unë pasin gjë. Më prunë pas dy ditës vetëm dy batanie. Da që kam fitur pa një dritare. Po ka qenë një koliqe shumë e vogël, po nuk asë drita e djelit nuk vinte të brandë në sajnë. Kjo ishte, të ishin kushtet e qelisë. Dhe ju, keni, ju mund të ameni me mend në një qeli burgu ku janë të bërgosër edhe shumë, nuk po i zemë numra, unë nuk mund të imaginoj sa mund të ishin, me përtej mund të ketë pasur dhe të pafashim si puna ime, por ishin shumë edhe kriminel, ishin edhe kanë këtera që i kodim, i trisim ne në ato kohë. Dhe kjo grua shtazan duhet të shkonte për nevojat e personale në të njëtën dom që shkonin të gjithë kriminelët edhe... Ju lajmëruat, i that që ishe shtazan? Po. Sa muaj që ishit atë kohë? Jo. Unë i tha vetëm 6 javë kur abortova. Një muaj e gjysmë shtazan. Ishte fëmija i tretë? Ishte fëmija i tretë që ne kishim bërë në plan, në cilin ne realizuam shuhyrë, pa Zoti është i madh, shumë vite më vonë, dhe fatkeqësia me e madhe është kur unë u ankova, sepse vërtet ishte një dhimbje të tmerrshme, dhe për 4 ditë rjesht nuk më erdhi një ndihmë mjekësore nga organet në pushtet, që në atë kohë e quanin veten demokraci, por që në base unë në të fjalën time do ta përmend shumë herë, nuk ishte një demokraci, po ishte një demokratur, apo një neo-diktatur, një diktatur e re që po linte në vendin tonë. Fëmijët e humbët në qeli, apo e humbët në basi dolet nga burgu, në qeli? Unë e vetë mumba fëmijë në qeli, por jeta ime ishte rezikuar, sepse nga që më ignoruan dhe nuk më thodhën ndihmën mjekësore, të di ju jeni vetëm, vetë nën, dhe mund t'a kuptoni, kur abortoni një grua, ka një gjak derdhe të madhe, dhe vetëm kur faktet e treguan që s'mund t'a fshejnë, se gjaku do shikohet, se derdhe nga për vrimat e dyreve, atëherë u detyruan të bjen mjekun dhe mjekë urgjentisht më çojnë në spital. E tragjedia nuk përfundon këtu. 4 ditë në spital, mjekja shumë e nderuar, bëri një punë kolosale, bëri mjekimin, rregullimin dhe u lutën që të më çonin në arrest shtëpi të paktën. Por bishat janë të egra. Kur duan nuk të çuan mbas spitalit, mbas abortit, të kthyen prapë në qeli. Prapë në qeli. Nuk kthyen prapë në qeli. Më falë që nërpresë, po qëfar kishtë të bërë ju? Qëfar punë e bënit ju në kohën që ndodhi kjo? Qa kishtë të ndodhur? Ku ju ka? Dje se duat të iki nga kjo moment që ju do një të ndaloni, po këthemi njërë, juve ju morën dy mandatës në shpi. Cili ishte profesioni juaj në atë kohë? Ju keni shumë të drejtë, sepse kjo lëvizje e re për demokraci dhe pluralizm mua më gjeti si rritoresh dhe bankës së shtetit. Dhe bashkëshortin tim, si një udhëheqës kryesor në partinë në pushtet. Flasim tashti për vitin 90, në janar të vitit 91, një grup i Partisë Demokratike, me në krye Tropojanët, që ju i njitni, që ose doni dhe me emra Sali Berisha dhe Azemajdari, të shoqëruar nga Gramos Pashko, nga Eduard Selami dhe Arbeni Mami, erdhen të prezantonin Partinë Demokratike dhe të krijonin degën e Partisë Demokratike në Tropoj. Në këtë miting, çuditërisht, unë dua të ngrej vlerat dhe traditat, jo sepse unë jam martuar në Tropoj. Ju nuk jeni nga Tropoja? No, unë jam nga Berati, dhe bi jam nga Mallakastra, primit të dy i kam nga Mallakastra, vetë jam lindur, jam rritur në Berat. Unë jam njërë me bashkëshortin tim si aktiviste në rinin e komitetit të universitetit, sepse kam qënë dhe antare komitetit qëndror të rinisë. Atere, ju ishit antar të partisë punës, të dy? Të dy. Pa. Kuptoj.
fakti, rëndësia me madhe që unë dua të nxjerr në këtë interview ishtë vlerat e mëdha të një populli që, që në ditët e para duke njohur bijtë e vetë, Sali Berishën dhe Azemajdarin, nuk i lanë që të bëni një miting, por ngritën një anti-miting në flakë, që po të mos ishin ujdesit e partisë në pushtet dhe bashkëshorti im, të ulnin një gjakrat, një luftë civile do kishte shpërthyer. Pra, unë dua të them me këtë që populli Tropojës qysh në fillim e dha një eon shumë të fuqishme që nuk përfill, u shpërfill dhe nuk u mor parasysh. Si ka mundësi që një popull qytetit të lidhi, një popull qytetit të rriti, mos të të pranoj? Po ja që ndodhi. Kjo ndodhi dhe kjo demokraci erdi shumë e përgjakshme dhe unë nuk e kam jetuar ngjarjet e përgjakshme mbas tragjedisë time. Jo, dua të ndaloj pak përsëri këtu. Në momentin që në Tropoj zhvillohet anti-meeting, cili është roli juaj në këtë anti-meeting? Unë jam drejtore e bankës dhe nisha në punë atë kohë kur bësh mitingu. Nuk isha kohë që të merra pjesë në miting. Nuk isha aty. Nuk u more. No. Ok, atëre, po ti doje, ti ishe kundër Berishës, le themi, kundër Lëvizjes së Re, këtë mund ta themi. Nuk doje që ai të vinte në pushtet. Ne nuk ishim, ne si unë dhe bashkëshorti im, nuk ishim kundra lëvizjes. Bashkëshorti im, që në kongresin e partisë socialiste, partisë punës, është ngritur në kongresin e 10 dhe ka folur për pluralizmin dhe për një ndryshim njërësor të kësaj partije, e cila as emrin socialiste nuk duhet ta mbante, sepse përfaqësonte në këtë kohë partinë socialiste të Miloševićit, por burim është detyruar të ulet nga antarët e tjerë me dhunë e të mos e vazhdojmë diskutimin. Kjo nuk do të thotë që udhëheqësit e rinj që pretendonin se po vinë për demokracinë ishin vërtet njerëzit e flakë. Ne, jo vetëm unë që jam rritur me ta, por të gjithë brezi im e dim që Sali Berisha ka qenë sekretar i partisë të fakultetit të mjekësisë dhe shpeshherë shumë student edhe mësues janë dënuar pa drejtësisht nga ai në atë kohë. Unë e mbaj mend shumë mirë kur dy të rinj për flokë të gjata ose për mënyrën e veshjes vet janë përjashtuar në fakultetin mjekësisë. Këto janë gjëra që të gjithë ata që patën privilegjet në kohën e diktaturës, ishin ata njerëz që me breza kanë kapur flavujt e çdo pushteti që ka ardhur për interesat e veta. Po, atëre, kur Sali Berisha erdhi në Tropoj, në shtëpinë e ti, në një farë mënyre, familja juaj, familja ku ishit martuar, dera ku ju kishit hyrë, ishte doli kundër, doli duke mbështetur një anti-meeting. Apo jo? Ne nuk dolëm neve në anti-meeting, por doli populli, është shumë e rëndësishme të përmendet që në... Dhe është çudi se ata që kanë qenë të deklasuar ishin të parët në radhë të parë të këtij mitingu. Një revolt e vërtet popullore që unë për veten time kam kohë që nuk e shikoj, vetëm me disa raste të veçanta për dhunën kundër grave ndonjëherë që ngrihen dhe nuk janë aq masive sa ishte ky anti-meeting. Dhe partia në pushtet nuk ishte pas mundësi se si ta organizonte një meeting të tillë. Unë vetë si një pjesëtare e këtij pushteti isha në punë, në orar të punës, e im shoq bashkëshorti im gjithashtu ka qenë në orar të punës. Kanë qenë oligardët e kësaj partije të cilët kanë ardhur në bankë dhe më kanë thënë që shoqja Fatbarda është bërë një komplot për Fatos Nano dhe më falë se po ta mikë çështjen me ngjarjen tjetër të rëndësishme politike që ka ndodhur në të njëjtin muaj, në qoftë se demokratët me Sali Berishën kanë ardhur në Tropoj në janar, ka qenë fillimi në mos gaboj 9 ose 10 janar, një vit më pas, në vitin e fushatës elektorale për zgjedhjet
martit të vitit të martit 22 nga boj të vitit 1992. Vjen Partia Socialiste për fushat elektorale në Tropoj. Dhe Fatos Nano merë me vete ekipin e përbër nga Patmir Kumbaro, në mos nga Trojem, ka qenë kretori i radio televizionit, nga Bodikë Partiti dhe Soperi. Dhe e ky rast që me vërtet mbas iritimit që lidrat e partisë së re të quajtur, apo ashtë të quajtur demokratike, u betuan që do të marrin ak deri në fund për ata që organizuan mitingun kundër tyre. Dhe ata akuzuan për këtë miting në parti në pushtet dhe në veçan ti bashkëshortin ti. Ngjarja e janarit ka qenë fundi janarit të vitit 1992, kur Fatos Nano ka qenë në Tropoj. Dua ta lidh me atë që desha të shprehem pak më përpara, që përfaqësuesit e kësaj partie demokratike kanë ardhur në bank dhe më kanë kallëzuar që i thuaj agimit mos të shkoj në atë mbledhje bësh në pallatin e kulturës në qytetin e Barancurit, që bëj sepse ku erdhi Nano në Tropoj. Se është planifikuar që të bëhet një atentat kundër Nanos. Vetëm e vrap në shtëpi, dhe në atë kohë që unë vri në shtëpi, merr një telefonat nga bashkëshorti im dhe i thot: "Mam, të lutem, përgatit një sod me një shërbet me sod edhe buke sepse Fatosi ka dhimbje stomaku." Dhe asnjë tjetër nuk mundi sepse ishin të lajmëruar të gjithë që do bësh atentati. Dhe në përfundim bashkëshorti im e thon Fatosin me shoferin e tij drejt shtëpisë tonë. A, vjen në shtëpi, do të thënë nuk u bë mitingu? Jo. Jo. Nuk u bë mitingu sepse ai ishte i sëmurë, ishte dhimbje stomaku dhe duhesh të qetësohesh, të merrte ndonjë medikament, por ne nuk i kishim kushtet në atë kohë në shtëpi, po të paktën dishe vjera ime e ka bërë një gotë me sheqer, me ujë edhe me sot buke, diçka të tillë. Dhe unë shkova dhe si që ka në zakonin shqiptari, u futa bashkë me vjerën, përgatitëm diçka për ushqim, edhe më po bëja të një ëmbëlsirë të vogël. Kur në këtë kohë, din vurma duke u lëritur, me gurë, me shkopin, dhe drejte të dera e shtëpisë tonë. Nuk do të arroj kur këtë ditë që ka qenë e të mërshme. Mbaj mend që kam dalë unë para të shkallët dhe pa qëllim, kam pas thikën në dorë që po prisja si duke të mëlsirën. Dhe u kam thënë të gjithë kush ishte para meje. Ata me njifshin se unë isha punojse e bankës, isha drejtoresh, dhe u thash, dëgjoj, unë nuk jam alësore, por jam e martuar në një familje të tillë. Dhe miku, kur vjen në shtëpinë tënde, mbrohet me jetë dhe me gjak. Në kohën që unë flas me ta, del vjera ime me sopat. Dhe vjeri im ishte brenda me armën e tij sepse ka qenë në gjukat, ka punuar dhe ka pas me leje armë. Dhe ai rinte me armë pranë Fatosit, Fatmir Kumbaros dhe Bedrimit. Në këtë kohë, falë trimërisë, falë zyarsisë, falë shkatsisë, së farefisit të bashkëprotit ti, të gjithë ata që ishin të veshur në atë kohë, hoqën kapelet e detyrave të tyre dhe u thanë turmave të gësuara që këtu ne nuk jemi as polica, ne nuk jemi as oficer, por ne do të mbrojmë me gjak familjen tonë. Dhe ashtu bë, dhe ashtu bë, ne nëzorëm Fatos Nanon të gjallë, në përmjet qafës së Luzhës, kaluam në Has, në Kukës, në Tiranë, pa ju prekur kimia e flokut. Dhe
në të njëjtën kohë e paguam me jetën e një fëmije dhe falë Zotit që unë shpëtova po edhe me jetën e një gruaje. Zoti bën rregullira. Dhe unë them që jam një fëmijë bekuar mbase. Fatbardha. Mbas kësaj ngjarje çfarë ndodhi? Se unë nuk arrit të gjej lidhjen. Kanë kaluar shumë vite. Ne tani mendojmë me mendjen e kësaj kohe dhe nuk arrim dot edhe të kuptojmë. Se ju tregoni dhe kjo gjan si film për shumë njerëz. Jo për mua, se unë nuk kam qenë vogël në atë kohë, po për të tjerë. Por politikisht nuk kuptoja në 90-ën, gjithsesi. Çfarë ndodhi? Mbasi ndodhi kjo, praktikisht ka pas një anti-biting, ka pas të ngjarje, pastaj çfarë ndodhi? Pse erdhën policët tek ju? Sa shumë ngjarje ka ndodhur para se sa më ardh polici. Ka qenë jeta ime më e vështirë në punë. Sa herë që vija në shtëpi, ndonjëherë lutesha edhe bashkëshortit dhe vjerit, i thosha më mirë të rri në shtëpi. E di pse? Sepse po vin turma që vin në bank janë shumë të acaruara. Unë nuk isha frikë. Si ishte problemi se do vritesha dhe u bë qameti. Por, nuk mund t'i përballoja emocionet, nuk mund të përballoja të bëja një detyrë të saktë, nuk mund të përballoja. Vini me automatik, me armë, e vuri banka e shtetit me kërkesën tonë dhe policin, po kush e pyeste një polic. Vitet e punës time kanë qenë më të tmeshme se sa vitet, se sa muajt që unë isha në qelit. Jo vetëm po vinin të kërcënonin, vinin për ty, dhe më dhe pse vinin njerëzit në banka, po vinin vidhve? Për sharim se shumë bashkë moshatarë të mi e din që në këtë kohë kur filloj dhe pluralizmi, presidenti asaj kohë e nxori një dekret shumë rrezikshëm. Bankat kishin të drejtë u jepshin kredi njerëzve me mirë besim dhe ju bejzë në hipotekë apo në pronën e patundshme. Në çfarë viti bëhet fjalë? E ka bërë presidenti Ramiz Alia, e keni fjalën? Që në atë kohë ka nisur. E ka bërë Alia këtë gjë apo Berisha kur erdhi? Se nuk besoj, Alia ishte bursteti. Kush ka qenë president në 1992-shin? Unë nuk më kujtohet të shi. Kush ka qenë? Dhe ky dekret që unë zorë, kishte shumë fush për abuzime. Dhe nuk u bë për të përfituar unë, u bë për të përfituar ata që ishin në pushtet, ata që e morën pushtetin. Sepse në këtë vështirësi pune, unë kam qenë drejtoresh dhe nuk isha punë fare me pregatitjen e dokumentave. Unë kisha punojësin tim, i cili u gjykua me arrest shtëpie, në vend që ai të gjykohej me burgim dhe unë arrest. Atë, të lutem, Fatbardha, ndalojmë një moment këtu sepse ti flet për një ngjarje tënde, jetës tënde, ne nuk e dim. Kështu që do doja ta kuptoja çka ka ndodhur, se nuk e kam të qartë. Ju ishe drejtoresh e bankës në vitin 92. Ndërkohë, situata politike në vend ishte kjo. Ishte acaruar në maksimum. Po. Dhe jo vetëm që ishte acaruar, po kishte filluar hakmarrja e pushtetit politik, sepse në këtë kohë unë po flasë në pushtet, ka ardhur në mars të vitit 1922, mars të vitit 1992, ka ardhur Partia Demokratike. Po, e ashtu që e për mua Partia po, Demokratike. Po, Partia Demokratike dhe, vjen, juve ndërkohë vazhdoni jemi drejtoresh banke. Po, po. Derisa në datën 9 shtator, unë burgosen. Po për para, së unë të burgosen, unë do kaloj jo vetëm në reprezaljet e përdiqme të punës së vështirë, por do të kaloj në përmjet 5 kontroleve me radhë. Vinin kontrole në bank, po. Nga banka e shtetit. Dy kontrole që erdhen nga kontroli shtetëror. Nga që nuk jetën nga bime, e quan raportin, por me urdhër të Sali Berishës, Blerim Cela u detyrua të qoj një grup të 5 në Tropoj, që në të mos kthehet mbrapa pa fabrikuar prova dhe dëshmi që ata të kenë mundësi të fusin në burg, duan e një udhëheqësi politik. Dhe nuk ishte akuza për mua e aftë quajtur
korupcion dhe shfrytëzimi i detyrës, sepse unë isha e paqme, por ishte një arsye fort për të luftuar kundërtarin politik dhe për të ulur dinjitetin e një malësori të ndershëm e një familje patriotike si që është familje e bashkëshortit tim. Dhe ku është pika me dobët, është ruaja. Dhe aftu, ta malësor të tjerë, që e heqin vetën malësor, e morën një grua ja banxhesh, me patë drejtën e Zotit, me patë drejtën ligjore, dhe futën në burë, edhe pse ishte sazan. Dhe ne e dim shumë mirë, që në çdo, edhe në kohë të diktaturave, gratë sazana lejohen që të lini fëmijën, edhe të vojnë dënimin i qofë se kam bërë gabim. Por rasti im ishte veçanë, sepse ishte një rast vërtet politik, një rast rivanshi, një rast akmerje për njerës që nuk din se qa është njeriu, për njerës që nuk din se qfar është digniteti apo virtyti, por që gjithmon e gjen rastin të kapin flamurin, të lëpin sa anat, edhe të mos e kem problem fytyrën e tyre, të dalin para jush dhe të bëhen dhe erojnë kuaj. Fatisisht, kjo ndodhi, unë kam 30 e 2 vjetë që nuk jam në Shqipëri. Sepse, basi unë fitova pafajsin, binë 10 dëshmitar, është bërë gjyqi im se kur ishte një gjyqë, sepse nuk provoni njerëzit, ndaj duha të angrejë rolin e popullësisë. Populli është popull, populli di të vlerësoj, kur ti ke një të drejtë, populli nuk të hedh poshtë, jepi sa të duash, jetën jepi, nuk e falin për drejtësinë. Por, ata unë rritë vetë, për fajsuesit, nuk ti them dhe me emra, dhe më vjen çuditë, po ti them unë ato emra, ti do abitë shumë, të ngrihen, thonë, poshtë fashizmi, liri i popullit, mos dënohet kjo nene pafajshme. Ta që deshin në krye të demokratave, të dëmitingjeve demokratike, ishen ata që ngritën aty, sepse e dinin shumë mirë, që ata vinin në bank dhe luftonin me një grua, ja banxhesht, që si bante të hërsyri, që kur ja drejtonin automatikun, unë zirë dhe një pistolet prej lodre që e kisha me vete. Juve, do më thënë, juve u gjukuat për korupcion? Unë u gjukova për korupcion dhe shfrytëzim të detyrës. Dhe e vërteta, si e kështë shfrytëzuar detyrën ju? Cilat qenë akuzat për ju? Akuzat për mua ishin që njerëzit kishin dëshmuar që duke marë kredin në bank, ata kanë dhënë një përqindje të caktuar tek drejtoresha e bankës. A, do më thënë, ju jeni dënuar, jeni akuzuar me këtë dëshmi, që ata kanë paguar lek tek ju? Pare, dhe në salën e gjyqit, për 3 ditë me radhë, 30 dëshmitar e kanë bërë qartë dhe e kanë shpjeguar se ne vërtet kemi dhe 20%, por nuk e kemi dhe në tek drejtoresha e bankës të Tropojës, por e kemi dhe në tek ky felan person në bankën e shtetit të Tropojës, që është i hapërmi i Berishës, nuk është i familjes time. Do me thënë, ata ndryshuan dëshmin praktikisht, thanë, kemi dhënë lek, po jo të zonja, i kemi dhënë tek një tjetër, i PD-s. Si të bëjnë gjithmonë, ju populli, ata që më dëgjojnë, dhe që njojnë historin, ju vetëm, nëse kohë, për dhe më pas, e dinë shumë mirë, se qëfar ka ndodhë, ne nuk do t'jarojmë. Por juve me dëshmi, me këtë dëshmi, ju morën nga shpia natën, 12 natës, ta zanë dhe ju la në burg, me këtë, me idenë që jo në arrest shtëpje, në burg, se mos intimidohet dëshmitarët. Me këta akuzë që kur nuk u bravua, që ishte një akuzë e vërtet. Basi unë dola nga burgu, nga burgu dolet basi maroj gjyqi, të më thënë, gjithkohës ju keni qenë në burg? Gjithkohës kam qenë në burg, vetëm 4 ditë në spital. Dhe në basë 4 ditë në spital, jam këthyër për të ri me qelin e burgu të Tropojës. Dhe shpëtuar gjallë nërko. Deri në dhjetor, më duket në 6 dhjetor ka qënë dita e fundit e seancës, që unë kam fituar pafajsin, sepse kryetarja e gjukatës, me patur përthirë më të madhe, i kërkoj bashkëshortit të tim, që të mos rizikon të vendin e vetë punës, të më litet të pak të 6 muaj, e tja bënd të i shefin. Dhe sot e kësaj dite, ka hangër privilegje për 32 vjetë me radhë.
E kapi vetingu zonjën, se besoj e keni ndjekur fatin e saj. E kapi vetingu? Apo vazhdon? Po pa tjetër e ka kapi. Ma tjetër, si ata si edhe ai dori. E këpëdaj. Dhe koni, juve dorët e pafajshme. E kush ishte prokurorim? Prokurorim ishte një mekanik që kishte mbaruar plepat për 3 muaj. Nuk e di si ishte shkolla atje, po të paktën nga njerëzit e familjes time, kështu e kam mësuar që ishte një 3 mujor në plepa që u dolën gjithë ata dojor, që në vend që të vënin drejtsin dhe shtetin demokratik, krijuan një diktaturë të tmerrshme. Për mendimin tim që i kam jetuar të dyja diktatura akoma më të tmerrshme. Po, ju i keni jetuar të dy diktaturat, por në kohën e diktaturës parë ju ishet me ta. Pa tjetër. Dhe nuk kam qenë nga ata që më kam privilegjuar. Kam punuar si revolucionare, sepse jam rritur nga prindër të tillë. Nuk e kam kursyer veten time për askën. As për komshit, as për shoqjet e klasës, as për aktivitetet e rinis. Ku është kërkuar ndihma ime, kam qenë para, pa më pyetur. Kam qenë për aksione, në për kooperativa, punoja, i bëja dy norma. Kështu që u bëhe qartë, masi ju... Isha kampione, sepse zhbulneti që ke, dëshira që ke për të punuar, ëndra që ke për të realizuar, por të drejta studimi, mos e qanë se mi kam dhe mua, edhe në Berat. Unë kam qenë aktiviste që e vogël, e jam zbuluar jo nga Beratit, por nga organet e pushtetit. A i kanë parë mënyrën se unë e kam organizuar leadershipin tim. Sepse e lindur nga e familje që ne kujdesemi për njeri tjetrin. So, unë kështu jam rritur e brumuar. Familja pastaj kur bëhe fjalë për ti kur në tropoj, si tha familja? Nuk ishin dakord familja. Ishte shumë largë. E pëlqenin shumë, e donin shumë agimin. Dhe kishim neve, kur ishim të dy në fakultet, na kërkuan që të rinim në Tropoj, në Tiranë, unë për pedagogjen e ekonomik dhe agimin në fakultetin e inxhinierisë ndërtimit, por nuk na la Tropoja. Kush u kula? Tropoja. Tropoja. Ta lider, jo Tropoja e vërtet, jo njerëzit, po ata që morën pushtetin sot me bandën e me gjithë fuqinë e tyre. So, ju e keni të përmendur sot, por nuk dua që të jap emra, po të doni, unë kam qenë nga to që pikrit pse kanë dhe me emra, me janë eshu të drejtat e studimit, me... Jo, se kam të qartë, se kam të qartë, për kë e keni fjallën, kush ju pengoj, se nuk e kuptoj, nuk e kuptova. Kryetare e komitetit që ishte në atë kohë, Nesa, dhe Nesa ka qenë në këtë kohë, në lidhje me Berishën, me Metelezin, me Besnik Mustafën, e tërë me ratë që, si ku se unë, që jetova në Tropoj që i njo, e di, me fjalë me klasën intelektuale që ka pasur privilegje, dhe i që ka shfrytzuar pushtetin që ka pasur për interesat e veta dhe jo për interesat e popullit, si që ka bërë unë, apo si që ka bërë familja e bashkëshorti tim. Apo shumë e shumë intelektual të tjerë që sot ose nuk janë gjallë, se i kanë shfarosur, ose janë si puna ime, të degdisur në përbotë. Atëre, familja, çfarë bëri familja juaj, sepse u bëj qartë që ju arestuan me dëshmitar të rem, praktikisht. Duke qenë se u shpallët e pafajshme, ata nuk patën mundësi të abërdetonin, pra u bëj qartë pse e bën. Ne nuk i bajtëm gojnë mbyllur. Edhe në basi unë, dola nga Burgu, unë e bëra një artikull me njerë, ka qenë janari vitit 93, në gazetën e zërit të poplit, me titullin, kush e vret foshnjat në barku në nënës zoti president. Kë artikull bëri një eon shumë të madhe. Unë gritën gratë nga të gjitha rrethet e Shqipërisë dhe u bë një kuvend i grave të partisë në pushtet, jo, të grave socialiste, jo partisë në pushtet, se në të përkohën pushtet ka që më pacia. U bë një kuvend ku unë edhe pola për të qështje, por ata një kundër përgjigje nga Gjoja, por nuk ishte shkrimi, unë i njohë shkrimi se kam punuar me të tërë me radhë,
dhe nuk ishte shkrimi ati mekanikut, që ishte prokurorim dhe nuk dinte të drejtonte një çështje ligjore, po një ekonomiste si puna ime, që për pasion, nga që kishte ëndra të bësh një juriste në të ardhme, por nuk pati mundësi sepse nuk i dha e drejta, i lexoja në mënyrë private ligjet për veten time, për dëshirën time. Dhe ky prokuror më kthen përgjigjen e këtij artikulli. Dhe unë e bëra një artikull tjetër, akoma më të fortë. Dhe i thash, kush i vret poshnjat, po kërkon të vrasje dhe të vërtetën. Sepse qëllimi im ishte që të hapja syt, që të tregoja që ky regjim i ri që po vjen, ne duhet të marrim masa, sepse ky regjim do të kundërvihet të gjithë kundërshtarëve të vet politik për të marrë pushtetin, për të shfrytëzuar popullin dhe për të krijuar privilegje për vete dhe për familjet e tyre. Patëm mbështetje nga Partia Socialiste, nga Fatostano, në atë kohë dhe të tjerë, patëm mbështetje? Patëm mbështetje nga shumica Partisë Socialiste, por të them realitetin, po? Jo për Fatostano. Më vjen të që ditem se si këta lider, si Fatostano, vjen dhe të le në mes të luftës, i qikon dy krejh, vjerin time të sëmurë, po vetëm pse vjeri im u kujtohet si sot, sepse të them të drejtën, familja buritim e familjen e Berishës kanë qenë të njohur. Unë e di shumë mirë se kam qenë me gjithë vjerin time në Tiranë për vizita mjekësore, dhe Sali Berisha ka qenë doktor për ta dhe i vizitonte, dhe unë e mbaj mend vjerin tim ti thot Fatosnanos, digjo, Fatosnanom, ti je mik në shtëpin time, por një gjë, unë ta them, për një bisht të Sali Berishës, unë nuk fjallë të. Me fjallë deshi të thotë që unë e vlerësoj si njeri dhe atë, por ty të kam mik dhe ty do të mbroj me gjakun tim. E, Fatosnano nuk kundështim, nuk e mori njerë telefonin të thotë faleminderit, që ju ma shpëtua tjetër, por faleminderit që u përballuat dhe eliminuat një luftë civile që do kishte shpallur në tropoj dhe do ishte përhapur në gjithë Shqipërinë. Dhe faleminderit për mikpritjen tuaj. Nuk e ngriti njerë telefonin. Por unë, si një vajzë që gjithmonë nuk më ka bërë tërësyri, kam shkuar drejte në Tiranë për të atakuar personalisht, për t'ia thënë në fytyrë, dhe kam dëshmitar Namik Doklen, Servet Pullumbin e shumë antarë të tjerë asaj partie që kanë qenë në mbledhje, dhe ai me anë të sekretares të tij gjeneu dhe i tha, i thuaj Fat Bardhës që unë nuk jam në zyrë. Dhe ajo nga që mua më njëte, e dinte se çfarë unë kisha kaluar, e dinte që unë isha përndjekur dhe po mundoshin të më bënin aksident, sepse tre herë jam munduar të na bëjnë atentat, një ka qenë në tropoj me një motociklet, që vetëm me një shpesi të bashkëshortit tim kemi shpëtuar, dhe dy atentate kanë qenë në Tiranë, njëri pranë Pallatit Kulturës, ku është muzeu kombëtar, që shqyrë që kaloj një autobus dhe devijoj makinën të vinte në drejtimin tonë, dhe ne u detyruam që të jetojmë, të fshehur, të afërmit tanë, derisa siguruan vizat. Dhe vizat në e siguruan përtet ata njerëz të ndershëm të Partitë Socialiste që ishin ato kohë, dhe jo Fatosnano. Shoferi i Fatosnanos në opozit, në kundërshtim me këto udhëheqës, ishte ai që me lotë në sy, mu lutë mua dhe bashkëshorti tim të shkonim të shtëpia e tij, sepse dinte se çfarë heroizmi, sepse dinte se çfarë kontributi, jo vetëm familja e, po i gjithë farefisi i buritim, bëri të pamundur që ti nxjerrë ata pa u prekur kimia flokut, sepse shoferin e Fatosit, Fatosi ishte futur në shtëpi, shoferi i shkreti ishte në makinë, dhe të gjithë gangsterët ju bursulën aty, ai ka shpëtuar përqime vetëm se është fshehur, aty ku shkon për në fjers, dhe pas asaj, rasti ti e ka quar të një shtëpi, kur kanë qenë farefisi i miqve të një nga të afërme të buriton. Dhe që aty e kanë marrë shoferin, e kanë sistemuar në një vend tjetër, e familja vetë që ishin demokratë të flakë, por duke ditur se neve në kur nuk do t'jarojmë
virtute dhe vetit që ka populli. Mikpritja e Malsorit është në tradit dhe Sali Berisha nuk mund na hedhi poshtë popullin e Tropojës dhe vetit e ti të lakta. Në qofse ka dy dera në një pyll, kjo nuk e bën gjithë pyllin të pavlefshëm. Ndërkohë, familia juaj kërkoi të atakojë Sali Berishën, duke qenë se ata kishin lidhje miqësie? Patjetër. Po kush do ta takonte? Ata në fillim deshën me atë atentat. Ti thua do të takonte. Në asnjë mënyrë nuk ishte mundësi për gjëra të tilla. Akmarja ishte aq e madhe dhe prandaj dhe unë dua të them që jo vetëm kjo poshtë kjo viktime papajshme që s'pa një drit djeli. Jo vetëm kjo nen që po fletë është i këtu, që almost e humbi jetën e saj në qelinë e burgut. Ishte një rili, ishte vërtet një goditje e fort për të treguar që ky sistemi ri që po vjen nuk ka drejtsin, por këtu është se si shkelet në mënyrë flagrante një e drejt e një njeriu. Dhe në kohën që unë i shkrejta këto artikuj, pa tjetër, sepse kunati imi ishte edhe gazetare dhe me ndërkomtaren, shkruante shumë edhe në gazeta spanjole, e kishte botuar dhe këtë artikull edhe në të tjera organe, unë kërkohem, më vin telefonat nga Komiteti i Helsinkut në Tiranë që ka pas qendër në Vjenë, dhe më kërkojnë që t'jap dëshmin për rreth kësaj ngjarje që ata e kishin lexuar në përgazeta. Dhe vërtet, për fatin tim të mirë ishin dy përfaqësues, gazetar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët shkuan deri në Tropojë për të vërtetuar, për të parë qelinë e burgut dhe për të vërtetuar rastin e abortimit tim në spitalin e qytetit të Baramcurit. Dhe ju do të çuditeni kur të mësoni se këta dy gazetar e gjetën regjistrin, po faqet ku ka qenë i regjistruar në ditët që kam qenë unë, ishin të grisura. Por ne ishim njerëz të zgjuar. Ne ishim njerëz të drejtë. Dhe e kishim originalin e doktoreshës, pavarësisht se asaj ajo u vunë në pozitë, një lloj sikurse dy kryetarë të grupit gjykues që më dhanë mua të drejtën dhe i pushuan më njëherë nga puna. Edhe doktoresha kishte frikë të humbte vendin e punës, ishte goja, ushqimi i fëmijëve. Dhe ajo e kishte mohuar. Nga frika, nga paturpërësia, le ta mbaj për vete, po unë e kam edhe sot e kësaj dite originalin e spitalit me firmën e doktoreshës për prufën që abortimi im kishte shkaktuar një infeksion që rrezikonte jetën time personale. Por nuk e kisha fatin të qëndroja aty dhe të fitoja më shumë për pafajsin time, sepse jeta ime ishte në rrezik dhe nuk jam duke fabrikuar, nuk jam duke shpifur, por janë ngjarje konkrete që i përmenda më parë. Sa po kemi marrë vizat, unë, bashkëshorti im dhe dy fëmijët, në mars të vitit, në mars 17 të vitit 93 jemi larguar dhe kemi shkuar në Gjermani. Dhe në vitin, në gusht të vitit 98, unë kam ardhur këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam ngritur kesin tim, e kam fituar të drejtën time, jam një qytetare e nderuar, një citizen i këtij kantri dhe jam shumë e lumtur që vendosa të vi në një vend të vërtet demokratik, po vërtet këtu vlerësohet njeriu, këtu vlerësohet puna. Dhe unë jam duke folur me ju, po jam në oranin tim të punës. Por unë dje i kërkova pronarve të kësaj kompanie të madhe që unë punoj, që të merja leje të bëja këtë interview. Ata më thamë Barda, ti e ke lejën kur të duash. Ti s'ke nevojë të marrësh leje. Kur të duash, bëhen ndaç, bëhen orën, në ndaç, bëhen orën, bëhet si të kesh ti dëshirë, vetëm në tregoni çka kushtesh të duhen ty, që kjo interview të bëhet si që ke ti dëshirë. Por kur isha në Shqipëri,
Unë, kur marova klasën e 8, kisha qef të vija për frëngjisht. Më pëlqen të shumë gjua frëngjishte. Nuk e mora dot, se isha vajzë intelektuali. Isha vajzë një oficeri dhe një mësuse. Dhe ju dha djalit të shoferit të kryetarit të komitetit. Ta me të pas, ka qenë shoku im i klasës. Marova shkollën e mesme. Nuk më dha asnjë drejtë studimi. Unë isha aktiviste rinis dhe shkoj në komitetin qendror të rinis dhe i them lumturi regjës Muharrem Gjatës sa Xhirexhanit. Janë mase gjallë sot dhe mund të provojnë dëshmin time. Them, s'më ka dhenë, me tëra dhjeta, vetëm fizikulturën e kisha nënë. Edhe në fizikulturë bëja të çmosim, por nuk arrija dot. Nuk jam shumë në fizikulturë për shpejtësi. Dhe i prun një juridik, me qenë se dëshira ime e madhe ishte juridiku. Nuk e pata fatin, e mori vajza e kryetarit të komitetit Bernati. Po mora ekonomikun, dhe jam shumë krenare. Që edhe pse nuk mora çfarë dëshiroja. Çfarë punë bën tani? Çfarë punë bën atë kompani tani? Unë jam, tu i thonë senior, property accounting. Unë jam financiere e lartë në një real estate company që ka biznes e industrial. Me tjallë, nuk kam banor, po kam industri që prodhojnë nga digitale deri në produkte ushqimore. Pra, këta i kemi si që ra gjitë, i teme, në Shqipë, dhe sa këtu i temi tenant. Kjo është profesioni që ke. Ndërko, bashorti? Profesioni që kam në Shqipëri dhe që kam përforcuar këtu me dy master. Dy master që ke bërë aty. Fatbardha nuk u dorëzove, do me thënë. Asnjëherë. Jo. Asnjëherë s'u dorëzova. Po një sy e kisha nga Shqipëria gjithmonë. Gjithmonë kam pas një sy aty dhe është fatkeqësi. Jo, jo, për të ndaloj në disa ngjarje. Ti ikë në 93-shin. Në 97-ën, para, pak më vonë, 97-ën baron e gjitha, po pak më vonë, arestohet Fatos Nano, korrupsion, edhe ai. Njëriu që ty nuk ta hapi derën. Çfarë ndjeve në atë moment? U ndjeve të duk dhe ai se ti, apo the mirë ti bëhet? Që the vërtet? Unë thashë mirë ti bëhet drejtori të bankës shtetit, sepse në kohën që unic reprezjale o kundër meje, unë i tha për transferim në bankën e shtetit të Tiranës, për punën e mirë që kisha bërë në bankën e shtetit të Tropovis. Dhe ky drejtori i bankës së shtetit të Tiranës ishte njëri nga të korruptuarit nga Berisha që arriti me Blerim Çelën të falsifikojnë një proces dhe të akuzojnë një të pafajshme e të afusi në burg. Dhe kur e futur në burg, drejtori i bankës së shtetit, unë kam thënë, ka një zotë të tje lartë. Dhe ata që duan të flasin të vërtetën, do të vriten nga drejtësia. Unë nuk kam mundur të vinë në Shqipëri. I kam umbur. Kam i lartë e mi, nënën, abën, motrën. Po nuk kam pas mundësi të vinë. Nuk luhet. Nuk luhet me zjarin. Zjarin të djegë. Ke pasur frikë? Shumë frikë. Ka marrë vetëm njerë. Dhe atëre që ka marrë dhe fshet. E kisha babin shumë të sëmur. Më kishte umbur mamaja dhe nuk e kisha varosur dot. Tash do shkoj të paktën, tash shikoj babin. Dhe shkova. E ngrita babin nga krevati. Kemi shëtitur të dy nga Mallakastra deri në Tropoj. Dhe kam ikur dhe nuk jam kthyer më. Më bëj motra para 5 vjetësh. Nuk kam mundur të vi ta shikoj varrin në sfaj sot të kësaj ditë. Sepse është vështirë. Është vështirë në pushtet. Nuk janë demokratët. Në pushtet janë biçat e egra. Shumë të egra. Shumë, shumë të egra. Fatbardha. Jo vetëm nuk e vajtur më në Bajram Curi, nuk e shkuar më, nuk e ke parë më atë qelin ku umbe fëmijën. Jo, jo, jo. Nuk kam shkuar vetëm me makinë, nga njerëzit e mi të afër, ka punëtuar, nuk kam dalur fare, vetëm jam çmallur me të afër me të mi, dhe kam, jam këthyre për sërim brapa dhe nuk kam pas guximin të vijë edhe njerë tjetër. Të teksën të dhe jo vetëm nuk e ardhur, po ti as ke folur. Frika, e gjitha ka qenë frika, ke pasur frikë, të më thënë nga jo ko, që s'të ka ikur, përveç të ronditjes madhe që ke pësuar si nëna dhe si grua. Janë nga to të ronditje që as kur si aron po, gjithë jetën. Më pani, do një ndërruar, po ku të flisja në Shqipëri?
Po ku kishte drejtësi në Shqipëri? Po ku kishte shtet në Shqipëri? Edhe ky shtet që sot, mua nuk më pëlqen. Mua si aktiviste që kam qenë për veten time, mua nuk më pëlqen, është një njëti shtet. Është një tat neodiktator. Neve si popull duhet të ngrejmë dëgjegjen dhe vërtet klasën e vërtet që është revolucionare. Njerëzit e vërtet janë ata që nuk punojnë për veten. Njerëzit e vërtet janë ata që e vëndjersën. E kuptoj, po jemi në kapitalizëm. Edhe në kapitalizëm, edhe në kapitalizëm, gjithçka ecet me kualiti. Nuk e kam marrë titullin të jem këtu mbi gjithë financiat e tjera, ata janë amerikan, mund të ketë nga vendet e tjera. Ka marrë ti do jesh në tap, sepse si e me e Sonja, ti bën më shumë punë se sa bën një tjetër, ti jo vetëm bën punën tënde, po ti po na trenon ne edhe njerëz të tjerë që ti jem për të ardhmen e kësaj kompanisë. Dhe ti mendon se nuk vlerësojnë, vlerësojnë to. Vlerësojnë me komision në fund të vitit, vlerësojnë të meritje pagese, çdo vit. Vlerësojnë, duke të dhënë edhe gjëra të tjera. Për shembull, bëhet një aktivitet i organizuar këtu me të gjithë realitetin, ty do të marrë, do të qenë të ftuar dhe ta paguajnë ty gjithë tavolinë që mund të jetë shumë e shtrenjtë. Unë për vetes nuk të ndjek në ana personale shumë aktivitete të ndryshme që mund të bëhen këtu, por unë vetes si përfaqësuese e kompanisë tim, sepse më besojmë për detyrën që unë e bëj çdo ditë me ndërgjegje dhe me tamam, me korrektësi. Ndërkohë, ti vendosë ta bësh këtë intervist sepse ti më shkrove, më shkrove vetë, sepse Sali Berisha është në arrest burgu dhe do t'i thuash diçka ati tani? Kjo është arsyeja që vendosë ta bësh? Unë vendosa ta bëj këtë, sepse Berisha nuk dëgjon as perëndim. Berisha, për mendimin tim, për mendimin tim, që do i nevojitet një doktor mendor. Mua më çudit një fakt se përmendni vetëm moshën për një person, parojnë që Nexhmi Hoxha ishte në moshë shumë të vjetër kur u fut në burg. Apo të tjerë më radhë, po vetëm një se ishte grua. So, nuk e di pse tashi bëhen kaq ledhatime dhe në vend që të mbyllet goja e një krimineli, është ka po mbyllet goja e gjithë popullit shqiptar. Kjo mua më bën që të dal e të shkruaj dhe të bëj të ditur të paktën dhe të njohur të njerëzit ngjarje të tilla siç është ngjarja ime, që për mua është shumë tragjike, që ky sistem që në themelimin e tij ishte një sistem që kërkonte të merrte pushtetin dhe ta shfrytëzonte këtë pushtet për interesat dhe privilegjet e tija personale, ashtu siç është provuar dhe do provohet akoma më shumë me gjitha faktet e pamohshme që janë para drejtësisë. Jo vetëm në Shqipëri, po dhe asaj botërore. Kjo është arsyeja pse dohet flisje tani. Sepse armët e Shqipërisë u morën e ushitën në përvende që ishin kundra demokracisë. Pra në vend që ne të ndërtojmë demokraci në vendin tonë, ne duam të shkatrojmë demokracinë në vendet e tjera të botës. Dhe jo unë, po kjo nuk do lejohet nga njerëzimi. Dhe nga njerëzit që me vërtet e duan lirinë, nga njerëzit e vërtet që e duan demokracinë. Kjo është arsyeja pse duhet të japë këtë dëshmi. Dëshminë e një gruaje që nuk ja morën parasysh rrethanat e veçanta, faktin që ishte 7 zan, por e çuan në një qeli, ku humbi fëmijën edhe për pak jetën e vetë. Ndërka që njëriu që ti mendon se akuzon që shkaktoi tragedin tënde, ndërka që është në shtëpi, në arrest shtëpie. Dhe për këtë po bëhet një luftë e madhe që ai të mos jetë në arrest shtëpie. Pra, ai përshëndet njerëzit nga dritarja, është i lirë të flasë, drejtësia nuk guxon që ti thotë mos e bëj se ti nuk lejohesh ta bësh, po e lejdatojnë, siç thoni ju. Ndërkohë që 30 vjet më parë, ja çfarë ndodhi me një zonjë, me një nën, ja, të akuzuar për korrupsion
Ndërsa gjyqi provoi që kjo nuk qe vërtet dhe ju shpalli pa fajshme. Domethënë në Shqipëri ju nuk keni, ju jeni shpallur pa fajshme, nuk keni pasur as, nuk keni asnjë problem juridik. Unë nuk kam asnjë problem, unë kam papajisin time dhe e kam ngritur çështjen në gjyqin e apelit të Shkodrës. Apo e keni vazhduar pastaj? Kam vazhduar, kam në gjyqin e Shkodrës, por nuk kam qenë në gjendje që të vazhdoj sepse bashkëshorti im kishte të njohur aty dhe i than që ti duhet ta marrësh gruan sa më parë dhe të zhdukesh sepse do ta marrin përsëri, do ta fusin në burg. Në momentin që nuk kanë fakte, ata janë të betuar, të përbetuar për me marrë hakën e tyre. Kështu që ju ikët sepse ishte e qartë që mund të mos shpëtonit gjallë herën e dytë, nëse herën e parë shpëtuat. Ikët, lat pas familjarët që nuk i takuat më kur. Vërtet. Përveç të gjithë, tani nuk jetojnë më. Unë kam vetëm një vëlla në Shqipëri, dhe familjen dhe farefisin tim, dhe mamin, babin, motrën time, nuk kam pas mundësi e të shoh. Është vërtet, është dhimbshme, shumë e dhimbshme, por njeriu kanë forca që të paktën të bëjmë diçka që të ndihmojnë, që të mos dëmtohen e mos vriten më shpirtra e mos krijojnë më dhimbje të të mërshme. Neve, ju e keni jetuar aty, po dhe unë e kam djekur, ja shfarosur familje të tërë. E nisi shfarosjen që në vend lindjen e ti. Dhe ju i dini historit e një pasnjeshme të brezave. Kanë qenë familje intelektuale, patriot, brez pas brez, janë zhdukur burat e familjes të tërë me radhë. Nga kjo politike që më ndurë. Prandaj, është e rëndësishme që të gjithë ne që e kemi vuajtur në kurizin tonë, të ngrejmë zërin tonë dhe këti kriminelit, të tregojmë vendin që i takonë, dhe jo të bëjmë një hero në thonjza të Partisë Demokratike. Ai i mbyti demokratët e vërtet, që në 91-shin i vrau në Shkodër, ne i dim shumë mirë, se unë kam qenë në Shqipëri në atë kohë, dhe filloi të bëjë një gjë të tillë, derisa arriti të ketë pushtetin e plot fuqishëm, me gjithë triangulin e tij që ju e dini shumë mirë, për çfarë unë flas, së bashku me gjithë qeveritarët e tjerë që janë apo nuk janë në pushtet, por që do të shkojnë në bankat e drejtësisë ashtu sikurse i takon. Keni besim tek drejtësia në Shqipëri tani, sepse shikoni që ajo është ndikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qytetare e cilave ju jeni? Po, është vetëm kjo që ma ka dhënë shpresën, që ma dha guximin, që këtë ngjarje që mua më ngjeth trupin edhe tashi që flas, të marr guximin të të drejtohem dhe ta bëj publike për të gjithë ata, shumica e moshatarëve të mi e kanë kaluar në këtë kohë, pavarësisht se në 93-shin nuk ka pasur digital e telefona, celular, që njerëzit mund të ndihni çdo lajm. Por ata që lexojnë, ata që merreshin me librat, me gazetat, i kanë lexuar këto artikuj dhe i kanë ndjekur, ashtu sikurse edhe organizatat e të mbrojtjes së drejtave shoqërore, ajo e Komitetit të Helsinkit, më falë se unë nuk e përmenda, por unë kam qenë në Gjermani, kur në Këshillin e Evropës, në Parlamentin e Këshillit të Evropës, është ngritur për Shqipërinë si shkelje të drejtave të njeriut, edhe çështja ime bashkë me një çështje tjetër. Të dyja. Unë kam qenë në Gjermani në atë kohë, por në Mosgabojmë, fato, në Mik Dokle ka qenë përfaqësues në këtë mbledhje, e ka ngritur, në këtë mbledhje është ngritur edhe kjo çështje si një nga shkeljet e të drejtave të njeriut në Shqipëri. Pra, sinjalet janë dhënë qysh në fillim, por revanshi ka qenë i papërmbajtur. Shkatrimet kanë qenë të panumërta. Dhe këto ju i keni jetuar, por unë i kam djekur dhe i kam dëgjuar me vëmendje. Prandaj, unë isha një jos akmarje, nuk mund të quaj këta akmarje, por
ai gjaka sa i foshnjë, që nuk hu lind kur. Ai shpirti im i dërmuar, që gati mbaroi dhe ushua. Të mos t'i lek ta njerës që kanë vrar, të mos t'i lek ta njerës që kanë gjakosur, të mos t'i lek ta njerës që kanë degdisur gjithë klasën intelektuale, të marrin pushtetin dhe të dhunojnë njerëzit e pafajshëm në vendin tonë. Ndërkohë, në familjen tënde, në Amerikë, erdhi një fëmijë i tretë. Çfarë bëhet tani me fëmijët e tu? Ja. Fëmija i tretë erdhi në Gjermani. Gjermani. Që në gjithë, erdhi në Gjermani dhe isha shumë e lumtur, sepse kisha shumë frikë se mase nuk do kisha mundësi, dhe me që kishim planin, e kupton, më bë mundësia që të lindë fëmijën në Gjermani. Në vitin, në të njëjtin vit, në nëndorë të 93-shit. E kam lindur fëmijën tim të tretë, që është një djalë. Dhe jam shumë e lumtur që jetoj në këtë vend, u fëmijët e mi ashtu si unë edhe buri im, duke parë prindit, shkonin në punë, binin në shtëpi, leconin deri në mes të natës, edhe ata ndoqën të njëjtën rrugë dhe në opozitë me fatin e prindërve të tyre që nuk patën mundësi të merrin ato drejta studimi që donin, ata jo vetëm morën ato që dëshironin, por morën edhe scholarship i themi ne këtu, bursa, për të përballuar gjithë shpenzimet e tyre. Dhe realizimi i ëndrrës tonë amerikane familjare u bë shumë i thjeshtë vetëm nga kjo, sepse nëpërmjet konkurseve të ndryshme ata ishin në gjendje të arrinin që të merrnin jo vetëm të drejta të mira studimi, por edhe pagesën e tyre në shkollë. Dhe unë, ato kursimet e mia që kisha për edukimin e fëmijëve, i bleva një shtëpi në New York, në një lagje të mirë, shumë të përshtatshme për të jetuar, jo vetëm për ne emigrantët, por për gjithë amerikanët. Dhe jam shumë e lumtur që e mora këtë vendim dhe e gëzoi një demokraci të vërtetë. Ashtu si unë e ndroja kur isha e vogël. Çfarë bën fëmijët tani? Vajza është në fushën e mjekësisë dhe i ka dy fëmijë, jam gjyshe me dy nipa. Djalin e madh e kam të martuar dhe ai punon në fushën e financës siç jam unë, por me një kompani të fuqishme automjetesh, nuk e di në vinë në Shqipëri Nissan, keni Nissan? Sigurisht që kemi. Je, tash me kompaninë e Nissanit dhe çdo herë, se këtu, kur punon, vlerësohesh, merr komisione, merr ngritjen detyr, edhe fjali im ashtu ka kaluar, ka ngritur nga një detyr në tjetërn, deri në supervisor për këtë kompani, dhe tani, në shkurt, do shkoj përsëri në Japoni, se ka qenë një 5 vjet të tjera, tash do shkoj përsëri me detyr në Japoni, për të bërë supervisor ndërkombëtar për të kompani. Djalin e vogël, e kam edhe atë ekonomist, si vetja, por në fushën e Wall Streetit, dhe i punon për një kompani të fuqishme, Brookfield, Oak, Trees Management, marret me investimet, nga më të fuqishme këtu në Amerikë, në botë, dhe jam shumë e lumtur që fëmijët e mi marrin të ardhra më të mëdha se sa prindërit e tyre. Kjo më bën mua të lumtur që në qoftë se drejtësia vendoset në Shqipëri, të ke mundësi të investoj për vendin tim, për realizimin e ëndrave dhe ne i themi këtu hobi, në Shqipëri i themi për dëshirat që bashkëshorti im ka, sepse kur ishim student, më të regon të shpesh, kur ngjiteshin në Alpe, për historitë e ti të bukra dhe mua, më duke është sikur ai i imaginon të ato i gjera se nuk më besoshin që ishin të vërteta, po kur më martova dhe shkova me burin tim për pushime, unë jam arnishtu, është një paradise, me bërte është një mrekulli ku më shkrit të hapen e marit dhymën e lirë, ato fushat e mdha, më shumë plot me lullje, si kur i ka qëndisur një dore bukur, dhe me bërte, është një pasuri shumë e madhe e vënditon. Dhe bashkëshorti im, që mund të them 10 vjet, punon
në orën e ti të lirë, kur ka me një projekt të cilin ka 5 vjetë që mundohet që ta bërë në zbatim për të mirën e Shqipërisë, sepse po të zbatohet ky projekt, janë miliarda dolar që investohen, të cilat do të ngrejë miqenin jo vetëm metropolis, por të gjithë turizmit shqiptar, turizmit malon. Sepse ju i keni syt nga Shqipëria, do më thënë, një ditë ju mendoni që do këtheni. Në i vetëm ne, zonja Rudina, të gjithë shqiptarët i kanë syt atje, por ne nuk këtësojmë të vim aty, sepse ato pasurit tona, në vend që ti marri popli, do ti marrin klasa në pushtet. Asë tashi ju nuk dhim. Asë tashi, nuk këtësojmë. Sepse ata bashkë kanë qeverisur, të tre. Për mua të tre janë duke u lidhur dhe duke mbështetur njëri tjetrin. Mua më duke si kur kjo qeveri që sot të pushtet, është ka e mbështet më shumë. Ata që duhet të shkojnë në burg, se sa të mbështesi zarin e të vërtetës. Ajo është në pushtet dhe mund të bëj gjera më tepër. Por, unë nuk e kam atë besim të plot që kjo qeveri do të bëj. Unë shpresoj që populli shqiptar është në tradita, në breza, që në ancient time ne e mishquar të ndjetojmë. Dhe unë e kam, pasi nuk dojmë vetë gjallë, po dojmë fëmijët e mi, dhe ne do të arrim atë ditë. Të tërë aty, kur vinë këtu na thonë nuk bëhet në Shqipëri. Unë nuk mendoj që nuk bëhet. Nuk bëhet në Shqipëri, sepse në fuqi është një klasë politike që unë që kam, tashi, unë i bëjra me 61-shin. Me fjallë, është një klasë politike që unë me breza i kam kaluar, janë ata që janë privilegjuar që në diktaturën e Enver Hoxhës, në demokraci, apo sot, në pushtet. Por që ti, i shikoj që a Embra, dhe abite, ata që kanë qenë me prindër të privilegjuar, janë sot të privilegjuarit e këti shteti që është tashti në pushtet. Si mund e mund, të bje gjithë kursimet e mija e t'i zhvacin, asnjë nuk e bën. Vetëm në qovë se kjo drejtësi do të vjetë në vend, atere gjithse kush do investoj në vendin e vetë. Gjithse kush e do vendin e vetë. Gjithse si një hap e hodhët. Hapi parë ishte që mas 30 vjetëve folët, hapi dytë është këthimi pastaj, po hapi parë është të flasësh, sepse ma do mëndja është e vështirë, kur je gjyshe, të tregosh një moment kur ke umbur fëmijën tëndë. Duhet jetë nga momentet më të vështira për të ndarë, sidomos me publikun. Sepse besoj në shtëpi e bëni këtë bisedë, apo nuk flisni më për atë kohë? Unë, me thënë të drejtë, nuk kam dëshirë. Ndonjëherë bashkëshorti dhe familjarët e ti e afnin dhe më thoshin që të ngrija zërin. E para, sa herë që ngrihet ky problem ose ku më pyeste në një hapër, në një tjetër që nuk e kishe dëgjuar më parë, nuk kam mundur t'i jap shpjegime. Por vendosa që të shkreje ju, u ula në kompjuter. Dikur, para një viti, e kisha dhe bashkëshortin tim që mund të më ndihmonte, por fatkeqësisht këtë vitin e kaluar, a ju aksidentua dhe ne jemi duke luftuar nga ana shëndetësore për të përmirësuar nga dita në ditë. Dhe është pikërisht kjo që më bëri të ulem vetë në kompjuter dhe duke derdhur lotët e mi mbi tastier, nuk kam arritur, të paktën jo me të gjitha ulësit që i mbaj mend, ato faqe që ti kam nisur, janë fjalë të shpirtit, nuk janë fjalë të arshivave të mija që unë i kam dhe i ruaj me fanatizëm, ato janë fjalë që kanë dalë nga zemra ime, ato janë fjalë që duan të ngrejnë një ndërgjegje të një populli që nuk mund të besoj se ka dhe tragjedi të tila. Ka dhe tragjedi që për konkurencë politike të pjetë në rezik jeta e një nane dhe një fëmije. Të pa fajshme. Më vjen shumë keq për
fëmijën që ke humbur. Dhe më vjen shumë mirë që ke bërë fëmijë, ke rritur fëmijë, ke je bërë gjyshe, ja ke dalë dhe të shkollohesh përsëri dhe të punosh në një vend ku ndihesh e nderuar. Të uroj për jetën që ke gjetur dhe të falenderoj për fjalët që gjete për të treguar këtë histori për publikun i cili vazhdon të jetë i ndar, duhet ta pranojmë. Vazhdon të jetë i ndar, ka shumë njerëz që e pëlqejnë, e ndjekin Sali Berishën, e besojnë atë dhe mendojnë që kjo që po ndodh me të është politike dhe nuk ka korrupsion, është thjesht një gjykim politik. Sikundër ka njerëz të cilët mendojnë që ai është kriminal siç ju thoni, sikundër ka njerëz që thonë mjaft më me Berishën, një jetë kemi po e harxojmë duke folur për politik. Ka nga të gjithë. Është vërtet. Por ju flisni për ata që e kuptojnë historinë tuaj që dhe të tjerë që mbase du nuk kuptojnë ose nuk ju pranojnë në këtë që thoni, mbase do të sulmojnë në komente, por ju i keni marrë parasysh të gjitha. Dhe folët. Unë kam marrë parasysh të gjitha dhe nuk trembem, as nuk mbrapsem, por do që them unë jam fjalë të dalin nga një shpirti dërmuar, dalin nga një fëmijë që i humbi prindrit dhe nuk pati mundësim të i varrosi. Dhe kjo është e vërtet. Unë nuk jam ka shpirt. Unë nuk kam mundur të vi, sepse e dija shumë që nuk se i kësaj gjë. Faleminderit shumë. Unë shpresoj që sa do pak ky emision të ndikoj në ngritjen e ndërgjegjes të njerëzve, që të punojnë me ndershmëri në çdo detyrë që u jepet, se vetëm kështu mund të shkojë përpara një shoqëri. Vetëm kështu mund të krijohet një mirëqenie. Po politikisht çfarë kë mbështesni aty? Cilën parti mbështesni? Në atje keni ndryshuar tani ndonjë çik idet apo vazhdoni jeni e majt? Kur erdha në fillim isha shumë demokrate e flakt dhe votoja për demokracinë. Po janë ca gjëra që edhe mua këtu nuk më pëlqejnë. Nuk më pëlqejnë diçka për shembull të drekur e drejta e grave nga ana e demokratëve nuk mbrohet, por kërkojnë që të ndalohet me ligj kjo apo kjo apo kjo e drejta e gruas. Ose janë ca gjëra të tjera në politikë. Do me thënë ju merëni me politikë edhe aty, s'keni e shurdarë. E kam pasion, por nuk kontriboj në mënyrë personale. Sepse... Edhe për fëmijët, s'keni dashur që të meren? Jo. Kam dashur të jenë biznesmen, dhe biznesmen të zotë, që të ecim vetëm për para. Jo me politikë, ma. Politikat merën qafë, si do mos në një vënd të vogër si Shqipëria, i cili e ka politikën edhe biznes. Faleminderit shumë. Zonja Fatbardha Dega, kënaqësi. Faleminderit për të intervistë. Ishte zonja Fatbardha Dega, e cila më shkroi para disa ditësh një email të gjatë ku tregoi historinë e saj, për mua të panjohur, për shkak se nuk i kam ditur historitë atyre viteve. Shumë nga ne dim pak për atë kohë edhe për shkak se pavarësisht se sa e kemi ndjekur politikisht Shqipërinë që ndryshonte, se cili ka pasur idetë vetë dhe për më tepër idetë dilin vetëm në gazeta dhe jo si tani ku çdo gjë del në celular në çastin 2 sekonda mbasi ndodh. Duhet të ketë qenë shumë e vështirë për zonjën ta bëj këtë rëfim pas shumë vitesh, një rëfim cilin ajo e ka refuzuar ta bëj edhe në familje, pastere ja ka thënë vetes, si që më shkroj, që më mirë të haroj, se sa të kujtoj, se nuk e qasë gjithë me kujtesën. Por e gjeti forcën, basi e bërja të ime, dhe basi e lamë për të folur sot, e gjeti forcën për të treguar pas një pik loti. Atë histori lotë është dhe gjaku, në një qeli në Bajram Curit, ku umbi fëmijën e tretë, ku për pak umbi jetën, ku po mbis të nderin, sepse po e akuzonin si hajdute, drejtoreshën e bankës, që shumë shpejtë provua se nuk ishte vjedhur, dhe dëshmit nuk kishin bënin me të, po me njerës të tjerë. Zonja ja doli të shpëtoj gjallë, bashkë me familjen e saj.
udhtoi drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku sot dha këtë intervistë nga një dhomë e vogël që më kujton që lindta, po që ishte e tillë sepse ishte dhoma e vogël e audios së mirë në një kompani të rëndësishme ku zonja punon si ekonomist e lartë. Jeta e saj ka ndryshuar, kujtimet asnjëherë, si dhe guximi i saj për të folur. Sepse të flasësh kërkon guxim, dhe ajo e gjeti, qoftë edhe 30 vjet më vonë, si kundër e gjeti atë ditë kur doli me thik në dorë e shoqëruar nga Vjera me sopat, ku i erdhën miq në shtëpi, miq që duhet i mbronte me jetë. Shqipëria ka histori të jashtëzakonshme, histori të papesueshme, nuk ka film që i konkuron ato, të duket sikur kanë dalë nga një errësirë e madhe, ngjarjesh. Dhe kur i dëgjon të duken të pamundur, a thua diçka po shton. Por jo. Këto janë ngjarje me dëshmitar. Nuk po shtohen, nuk po zbukurohen, thjesht po tregohen. Të gjithë duhet të tregojnë historitë e tyre. Dritarja është një mundësi e mirë, sepse ju hap dyert për të folur. Dyert e kujtimeve, dyert e ëndrave, dyert e qëllimeve të mira. Andaj subscribe Dritare Televizion, Rudina Xhunga, bashkohu me ne. Bëju e una një sërit mirë. Bashkohu dhe propozo të ftuar, komento. Jemi të kënaqur pa fund që në një kohë shumë të shkurtër, ju na besoni çdo histori tuaj. Jemi të lumtur për këtë. Dhe mirë njohës. Faleminderit.